Instituti i Kosovës për Drejtësi sot në Gjakov ka informuar qytetarët dhe ka mbledhur në nënshkrimet e tyre në kuadër të nismës legjislative qytetare për ndryshimin dhe plotësimin e kodit penal të Kosovës. E se çfarë ndryshime dhe plotësime parashek kjo nismë, na tregoi Naimi Akaj. Ajo për çka kemi ardhur është që ti mbledhim në nënshkrimet e duhura në mënyrë që ta dërgojmë në Kuvendin e Kosovës një projekt ligj ku e propozojmë ndryshimin e kodit penal, ku i propozojmë dy dispozita. Njëra ka të bëjë që vendimet e gjykatës kushtetuese të bëhen të detyrueshme, të zbatohen në mënyrë të detyrueshme, sepse aktualisht mbetet vetëm në vullnetin e institucioneve publike që të zbatohen këto gjykatime, në ndërkohë edhe përdorimi i parasë publike në fushata zgjedhore dhe parazgjedhore të ndalohet. E për të dytën, Akaj e pati edhe një sqarim. Instituti i Kosovës për Drejtësi nuk është kundër politikave sociale, kundër transfereve të cilat qeveria, kuvendi apo edhe ndonjë komunë e caktuar mund të ndajë, por kjo të mos bëhet në kohë të fushatës parazgjedhore. Ekzistojnë ligjet të caktuara, periudha të caktuara, kur kategorive të ndryshme sociale mund të transferohen mjete të caktuara për arsye të ndryshme, qoftë ato për shkak të krizave financiareve globale, qoftë për shkak të krizave edhe lokale e rajonale këtu në vend. Instituti i Kosovës për Drejtësi javën e kaluar ka filluar zyrtarisht mbledhjen e nënshkrimeve për këtë nismë legjislative e për ta proceduar në Kuvend, nevojiten të paktën 10.000 nënshkrime të qytetarëve kosovar.